Maria Lugureci, zonja e rënd të skenës dhe filmit, nga Leonard Veisi. Sharmante dhe fort skenike, e për më tepër, me një diksion karakteristik të padubluëshëm, ajo do din të fiton të simpatin e trupës, pak më shumë këngtare, disi më pak aktore dhe me plot të lajo pikturash në fond, ajo do të niste jetën skenike si e plotësuar në të gjitha dimensionit e saj artistike, dhe pas kësaj, do të vinte suksesi i papritur, ndoshta i pakërkuar, por gjithsesi emocionuese triumfal. Ajo dinte të luante plot finesse ojna femërore, një personazh që ishte shkruar nga dora e një shkrimtari i cili kishte jetuar diku në perëndimin e Evropës, dhe ndo një tjetri, vështrimi i të cilit ishte tretur në stepat ruse. Por po aq karakter dinte të jepte edhe një malësore të moshme shqiptare, që ruante me fanatizëm derën e familjes, duke qenë njëkohësisht e mirëkuptueshme dhe fisnike. E shtruar, e butë me një timbër zëri që të ngulitej thellë në kujtesë. Ajo diti t'u japë personazheve të saj një energji të jashtëzakonshme, dhe në përfundim të shfaqjes ishte po e njëjta grua, të skalitura prej saj, as pak në gurë mermer, por në të njëjtin trup e fytyrë njerëzore. Ato gjenden lehtësisht në gjithfarë platformash digjitale me pagesë dhe fri në disa të tjera për konsum masiv. Biri imi shkret, nuk di as varri ku i ndovet. Të gjithë thoshin se do të bëhej gjeni në çështjet ushtarake. Ai që në atë mosh ishte komandant i një batalioni. Ju lutem general, miktheni eshtrat. Me kostum elegant, syze me skelet të holë dhe një kapele me lule mbi kokë. Ajo ishte Kontesha Plak, te generali ushtrisë së vdekur. Dhe në antipodin e këtij personazhi vjen një tjetër, ai nënës verë për të cucës së maleve, por lokja tek toka jon, me shami të bardh rreth kokës dhe një shall të zi mbi ball, do të jepte një tjetër dimension. Mund të harrosh shumë çka nga kinematografia shqiptare, por lokën e lekës, files, murrashit e tuçmakut nuk besoj se e ka harruar njëri, edhe në qoftë se e ka parë një herë të vetme atë film. Shikoje marë, sa e bukur është fusha jon, toka jon. Do të ishin fjalët e saj në përmbyllje të këtij prodhimi kinematografik, pas së cilit do të shfaqej sigla fond. Kjo ishte Marie Lugureci, dhe është ndërkohë një div nga më të mëdhat e skenës dhe të ekranit shqiptar. Një ikonë kësaj skene apo emblem e saj, nëse mund ta quajmë kështu, rreth së cilës kërkonin të përfitonin sa mundnin dhe shumë aktorë të tjera më të reja në moshë. Padyshim që kjo figurë ka lënë mbresa të pashlyeshme në kujtesën e spektatorit, por këto mbresa u përforcuan dhe krijuan kurorën e Lokes Marie, kur aktoria luajti edhe Marën te Përkolgjinajt e Koljakovës, Tringën te Shtat Shaljanët e Ndreklucës, Prentën te Cuca e Maleve Loni Papës, Gjelën te Përmbytja e Madhe e Koljakovës e të tjerë. Shprehet në kujtimet e saj një aktore po aq e madhe si Margarita Çepa. Marie Lugureci u lind në Shkodër në vitin 1920. Mbi emrin e vajzërisë e kishte Churchia. U largua nga Shkodra kur ishte 17 vjeç. Në Tiranë u martua me Kol Lugurecin, një ekonomist i lartë i diplomuar në Vjenë. E më pas lindi Pierini, djali i tyre. E filloi aktivitetin e saj artistik që në shkollë, ku luante në teatr, vizatonte dhe këndonte. Jeta artistike e saj nisi si këngëtare në Radio Tirana në vitin 1945, ku interpretoi si soliste drejt për drejt në mikrofon. Në kujtimet e saj, ajo thotë se këndonte në aktivitetet e rëndësishme që bëheshin për krah të mirënjohurve: Gjuseppina Kosturi, Marie Kraja, Kristaq Antoniu, Jorgji Etruja, Hysem Pelingu e të tjerë, të shoqëruar nga Lola Gjoka e nga Mario Ettore. Mund të ishte njohur po aq si soliste, por fama si aktore do ta eklipsonte butësisht talentin e saj prej këngëtarje. Më 1947 nis punën në Teatrin Popullor, ndërsa interpretimi i parë në skenën e këtij teatri ishte Elmira në komedinë Tartufi të Molierit. Në kinema e nisi me filmin Skënderbeu në vitin 1953. Më sot i fshehësh ndjenjat mojtonik, si ka hije vajzës Arianitit i shikoj kështu burrat. Shprehet ajo në një nga batutat e këtij filmi, bashkëprodhimi i aktorëve shqiptar me studion sovjetike Moskfilm. Pra, në të gjitha institucionet, ajo ka qenë që në fillesat e tyre, ka vendosur tullun e saj të rënd, dhe më pas, është lartuar në grehina. Dhe t'ja nisësh në për rrugët e pashkelura nuk është fort e lehtë, sepse përveç talentit, padyshim të duhet edhe shumë guxim dhe intuitë artistike. Dhe, me sa duket, Marie Lugureci ka pasur të gjitha këto, përderisa edhe sot, nga shumë kush, kujtohet si gruaja e madhe e skenës shqiptare. Ishte po Marie Lugureci ajo që do të merrte rolin kryesor në filmin e parë shqiptar me metrazh të shkurtër, Fëmijët e saj, të regjisorit Hysen Hakani. Por
edhe Tana, që ishte i pari film me metrazh të qatë, gjithashtu ruan në pelikul imazhin e Marie Lokorecit. Gjithsej në arkivin e filmit ruhen 12 të tillë ku aktoria e madhe ka pasur role. Ajo ka interpretuar dhe një rol episodik në filmin Nga Mesi i Errësirës, ku me shumë ekspresion jeton një nën shqiptare që quhej Mine Pesa, në protestën e saj të pakompromis për të ndaluar italianët e fashos të dërgonin në internim djemt dhe vajzat shqiptare të rezistencës. Një rol i vogël për një aktore të madhe, por regjizori ka besuar asaj, sepse në pak sekuenca, kush si ajo do të mund të jepte në portret maksimumin e një nëne plot dhimbje dhe të revoltuar. Për motej, Marie Lokoreci ka interpretuar dhe në filmat Oshëtim në Bregdet, më 1966, Detyre Posaçme, më 1963, Njësiti Gueril, më 1969, Operacioni Zjarri, më 1973, Dollia e Dasmësime, më 1978, Çeta e Vogël, më 1979. Në shumicën absolute të rasteve, ajo është paraqitur në rolin e një nëne, ndaj edhe emri Loke do të ishte aq i përshtatshëm si një emri i dytë i saj. Një sër rolesh të tjera të suksesshme të saj në skenën e teatrit, ku ka luajtur më shumë se 40 personazhe janë Gertruda te Hamleti, Lady Milford te Intrigë dhe Dashuri, Zebelina te Orët e Kremlinit, Mara te Përkolgjinajt, Tringa te Shtat Shaljanët, Manushaqja te Drita, Fatimia te Halili dhe Hajria e të tjerë. Por pa dyshim, në galerinë e personazheve të saj do të bënte vend edhe një krye rol, Bernarda Alba e të famshmit Federico Garcia Lorca. Një atak kardiak do t'i merrte jetën aktores së madhe shqiptare pikërisht në 19 qershor të vitit 1988 në Tiranë. Ishte 68 vjeç dhe do të ishte 100 nëse do të mund të jetonte si jo pak të tjerë. E megjithatë, edhe me vdekjen e saj të shpejt, ajo do të fitonte shumë. Një emër të pashlyeshëm dhe një pasuri marramendse, karrierën artistike prej 40 vitesh. Prandaj, puna e saj nuk u la në harres asnjëherë. Në vitin 1995, u nderua me çmimin e karrierës në Festivalin e Filmit Artistik. Në vitin 1997, dekorohet me çmimin e madh të nderit. Përveç urdhrave dhe medaljeve të ndryshme, Marie Lokoreci kishte marrë më parë edhe titujt e lartë artiste emerituar, Naim Frashëri dhe artiste e popullit. E së fundi, me rastin e 95 vjetorit të lindjes, në vitin 2015, presidenti Bujar Nishani e vlerësoi me titullin më të lartë që akordohet në Republikën e Shqipërisë, Nderi i Kombit.